Po, a plake? E, më qa do? Ha me që o ben? Po korrë ti me. Po korrë. Ja, Allah e ulurime, luaka dhe kjo e shkrep. Se futa qik në ujë të ulurimen. Po luan. Pse? Po luan me në rapa. E sa qyqja. Pas ke mbaruar ti dhe pak e? Po që të bej, moj? Që be? Po s'punove, s'ha do. Hajde, hajde se do votojmë, zemra. Po, Për i pak- të hyra me këtë bishtin e kosës me Për gjithë pak votuar. ditë do votojmë. Zhduku po të them tutje, hiq, Qa apo ke? se ti preva kem. Për ke do votosh, moj? Unë Dal, bëj mua bëj. Ik më i drejt të ti me gjithë votime, se më ka të shpirtin maj fundës. Gjithë ata ullin që kemi thik, rrush, i mbajmë krasi gomari edhe më Po votojmë mirë me qa dale pak, Ishte ta moj. aputa me të kosë të reçkave, po ik, Po mirë duhet votosh, moj. qysh me? Duhet votosh, Për çfarë moj. të votojmë, për këtë votojmë? Duhet votosh. Hajde ti, se do bëjmë rrugën, në birë votën, do bëjmë këtë, do bëjmë këtë. Asë rrugën, 2 km është rruga jonë e bjen enës. Toka të tëra pem. Po mirë, mja do t'i bëj këtë vitej. Qa do bëjmë? Këtë vit. Ku me ku qa, u, sa vje po bëjmë? Pse, me që shtot? Që po thonë ata do bëjmë rrugën, nam votën, do bëjmë rrugën, nam votën. E, Ku është? po mirë, ja këtë vit. Ku është thënë, rruga? Këtë vit thënë ata. Qa, o, shtirë njerë pa të shikosh. He me drejq me tha shejtan, dhe na e kanë quar majtë të hundës. Po ja këtë vit thënë ata, moj. Na i kanë quar në majtë të hundës, po të them. Rruga kryesore, pa shtruar. Rrugët e harave, qa më shikon vërdallë? Ja bëj një prap prap, E moj. që ka piku hamizat të harti shkreti, qa të bej? Rrugët e harave pa rregulluar të shkojnë një skrep, të heqin ato të grryra, të, të nivelojnë, të sheshojnë. Mbajmë ullin në kramë i bie nene si gomar, edhe i nxjerrim në rrugët kryesore. Edhe qa ka? Se t'ja botër atyre. Po mirë, do bëjnë rrugën, thënë ata, moj. Do bëjnë rrugën kryesore, moj. Rrugën e bëjnë? fshatit, këtë vit, thënë. Sa vite kanë ikur? Po mirë, ata Jemi thonë këtë budallej, vit. jemi budallej. Sa vite kanë ikur? Nuk votoj me jo, asnjëri tu do t'ja jap. Ik, Pse jeni ik, budallej, më i prit? Ik, Se moj, do se do korrun, me punoj. Ik, bo moj, do dale të korrështi. pyes, ke do votosh? Kam punë me s'kam hallin atyre, moj, vota është kratë e mi. E qysh, ja. Kratë e mi. Ja, thënë ata, Tatimin e tokës e marrin. po. Ku vjen këta lekë që paguajmë ne tatimet? Pse s'pastrojnë rrugët e harave? Rruga kryesore ikim si punë e qenit. Në shit, në vapt, me të keq. Si kafsh ikim. Pse he? Hë, gropa gropa me bjenenës. Shqyra shqyra rruga 2025 a neve kërkojmë rrugë që të kryjmë hallet tona. U sëmure s'vete dot. Do një gjetë vesh në qytet s'vete dot. Po ja, këtë vit, thënë. He, shtir njerë pa të shikosh, shtir njerë pa të shikosh. He, Po këtë vit do bëjnë gjitha. kur nuk bëhet me po bëjnë kaq vjet s'kam bërë një Po gjë. pse ka shkollaj gënjemi ne? Jo, gollaj fare. Moj, kaq vjet, 2025 he se do bëjnë, do bëjnë, do bëjnë, o pinkat e sheros kanë bërë. Sytë e tyre që t'u dalin. Po, Ma i mund të e dreqit se e kam unë ma i tundës, veç e mos marrë të një këtu në fshat. Po drun do marrë të t'ja u thëjnë kërbishte, në Pisenburgu të hapu. Se unë e pse, bera. moj? E bera se më vajti tek s'man me. Po edhe këtë vit, edhe Që, këtë vit. e, shtir njerë pa të shikosh, edhe këte edhe këte. Moj e kaq bir vitesh me bi. Mos të bëjnë 2 kilometra rrugë me bie nenës, rrugë të harave kerëm, për turp. Ta e gjarë për na koka. Qa gjarpi mo, edhe i boti me sa urrel me ple, për t'ja çorë ullive u përmys. Qa U thua? përmys atje në rrugë. Se ishte rruga ishe gdhendur në shiu. Merë jetë njerëz për të vënë buthën ata në karriket, e, të votojmë. Po mirë, ma. Se jam e acaruar, na jo më gjetë kolla në nerva. Po qa ke, moj? Më vjen i natë. Po mirë, votoje këtë radhë. Nuk votonjë me jo. Nuk votonjë. As edhe lagje nuk do ta le, do dala ati e do të them mos ikni asnjeri. Na kanë bërë gjë? Jo. Po Për qa do vini? He? E, për qa do vini? Mos ikni, asnjë gjë s'na kanë bërë. E do të pyesim ty Moj, lagja. bie nenes, më bie kurrizi, më djel, djersa shku me bardh fund kemve mua më. Pse do të Në kohën e fikut e në kohën e ullit në çdo kohë. do të pyesin ty Do lagja? më pyesin se ata si puna ime janë vuajnë. E marr harkën me ullinj atje lart në breg, edhe e bie këtu poshtë në rrugë drejt. Pse? Një skrep rrrr, pastrojnë rrugët e hara, pse të vjen mje, të vi mjeti atje ku është malli me bie nenës. Jemi bërë si punë e gomarit. Gjitha, Në vend gomarit, ngarkojmë gomarin edhe një harkë vetë në kurriz. Që Që e nxjerrim rrugë kryesore. I thonë 100 kuintal ullinj që prodhojmë neve, edhe me, jo në 100, po më shumë në 100 kuintal prodhojmë, vetëm një familje. Edhe e nxjerrin del 100 kuintal ulli me kran në rrugë të drejtë. Mirë. Eh? Më thuaj, del? Jo. Pa të vinë të ngarkojnë ata si punë e gomarit, të vinë. Edi Rama e shokët e tjerë të tërë që kanë atje, ata krokodilat e tjerë atje. Të vinë të ngarkojnë si punë e gomarit në kurriz. Na janë shqyer shpatat, janë shtrëmuar kemtë, janë bërë si biglaçe, si ata llastiqet e zogjve, që gjuajnë kalamajt zogjt. Janë shtrëmuar kemtë dhe supat, ikim shtremta shtremtas. Tërë natën s'bejmë gjumë na kockat. Ata duan votën të dhe mbythën kolltuk këtë. Po ik me se s'jau jap. Ik qo me gjithë ata. Po mirë, një do, të dreqit. një do votosh ti moj. Moj, unë edhe të votoj, unë nuk ta tregoj me kë do votoj. Kësaj radhës do na i tregosh Nuk më. do, nuk do tregoj. Vota është e fshehtë. Po, kot, po to pa zemër. Po Ko, to pa zemër, ne na dhemi kockat me bini, ne gjynah fshatari i shkret. Gjynah, qytetari i ka të tëra atje. Farmaci, spital. Ne s'kemi as farmaci këtu, qa farmacia Asnjë këtu ambulancë. vdes në fshat me. Do, sa të vesh poshtë, të kalosh rrugën me as një gropa. ambulancë kemi, as një kopësht për fëmijë të vegjël. Ne na kanë lënë prapa botës. Ata të tëra i kanë afër atje. Vete e i në bankët, vete në farmaci, vete në spital, rrrr, për 5 minuta me makinë atje, o. As tundet, as lëkundet. Ne të sëmurë, zvem e zvem dot. Po ne po na lërohet nenja mu në gopt, në përtokat. Po ngarkohemi bashkë me gomar, jemi bërë gomar. Edhe i nxjerrim rrugë drejt, Pa ata thonë ai voto për mua. Nuk kanë turp qysh kërkojnë vot njërë. Po ja i mbushin mendjen më i tjerëve të votojnë, ja Nuk kanë turp. si Po qysh nuk kanë turp i njerë, më të thojnë hajde voto për mua. Qysh nuk kanë turp, qysh nuk kanë tru, më. Qa kanë bërë në një gjë ata për fshatin? Asnjë gjë s'kanë bërë. Vetëm kanë vjedhur. të paktën mos Ku vjen bënin taksa asgjë, tona? po mos merrnin taksa për Mu i shembull. bie nenës, edhe në Apo jo? faturën e elektrikut, ne kemi ndriçim, gjelbërim, as për plerat. As kazane s'kemi, as ndriçim s'kemi. Qa ndriçim këtu thuen qafën me? Ndriçim. Thyen qafën, rashun e ndrydha dorën. Rashun. E ndrydha dorën, natën. Se s'ka. As ndriçim, ne pagojmë drita për ndriçim, gjelbërim për plerat. Këto treja kot për neve. Se tek ne nuk vjen një makinë të marrin plerat. Po ku do vinja rruga të copë, nuk do Po na la. jo që s'është bërë rruga. se Kur po të vinë bëhet- ata, pse vinë me makinat larta, lartë, E. kërkojnë votat ata. Po jam, si jam mam bëthat vinë kem, po ti le një vogla atje në rrugë. I Marrin- din ato shitallëqe ata. I din Po.